Gjamisë së madhe në Prishtinë edhe pse i është vënë gur themeli, po kërkohet që të mos jetë si që është planifikuar. Një peticion ka filluar për këtë mbi vlerësimin se arkitektura e kësaj gjamije i takon shekullit 15 dhe kohës otomane. Iniciuesi i këtij peticioni Yll Rugova thotë se nuk është kundër ndërtimit të gjamisë, por kundër arkitekturës së ndërtimit të kësaj gjamije që sipas tij nuk është as vullnet i shumicës së komunitetit musliman. Përzgjedhja është bërë plotësisht duke mos ju referuar kritereve të këtij konkursi, edhe plotësisht duke anashkaluar planin rregullues të qytetit të Prishtinës, të lagjës Dardania në Prishtinë. Në rrethana të tilla, ky projekt edhe për nga pamja, edhe për nga mënyra apo procedura si është bërë, është totalisht jo në përputhje dhe jo ligjor. Po, do më thonë, kjo është një prej çështjeve që është projekt otoman. Rugova më tej shtoi se Bashkësia Islame e Kosovës duhet që ta ndërpres këtë dizajn të xhamisë dhe rrjedhimisht ta zëvendësoj me një tjetër. Por ndryshe mendojnë nga Bashkësia Islame e Kosovës. Në një përgjigje për Tribuna Channel, zyrtari për informim i kësaj bashkësie, Ahmed Sadriu, i tha televizionit se në fund të fundit, kjo çështje ka kaluar në përshumë duar deri në verdiktin final të përgjedhjes së arkitekturës dhe se është shumë normale që të ketë mos pajtime nga disa individ të caktuar. Mënyra e përgjedhjes së arkitekturës së kësaj xhamie ka kaluar nëpër disa etapa, deri në përgjedhjen e saj përfundimtare. E di që kjo nuk do të mund të jetë në përputhje me dëshirat e disa qytetarëve të vendit, qoftë atyre musliman apo të feve tjera. Edhe Xhabir Hamiti ka reaguar lidhur me peticionin kundër ndërtimit të kësaj xhamie. Hamiti ka shtuar se ndërtimi i kësaj xhamie është nevojë e komunitetit musliman dhe këtë askush nuk duhet ta kontestojë. Ndërtimi i xhamisë qendër në Prishtinë është nevojë e komunitetit musliman të këtij qyteti. Këtë askush nuk duhet ta kontestojë. Peticioni kundër është një hap i cili nuk ka asnjë arsye dhe argument të bazuar. Është e kuptueshme se përzgjedhjet arkitekturale nuk janë gjithmonë të pëlqyera nga të gjithë, e asçi shikohen me shijen e njëjtë. Lulet jo të gjithë i shohim dhe i përjetojmë njëjtë. Xhamisë si dhe faltore tjera nuk bën të ndërtohen për inat të askujt, por të shihen si plotësimi kërkesave të besimtarëve të cilët i takojnë një kulti të caktuar fetar. Unë nuk arrit të kuptoj këtë zhurmë të panevojshme sot. Nëse plotësimi kushteve urbanistike është arritur në plotni, pse të ketë peticion? As organet komunale as biku nuk janë bi qytetarët, por në shërbim të tyre. Kritika ndaj formës arkitektonike të ndërtimit të xhamisë ka pasur edhe në Tiranë dhe Shkup, ku janë akuzuar Bashkësitë Islame të këtyre vendeve, se po ndikohen nga politika turke duke bërë ndërtime të xhamive me strukturë të perandorisë osmane.